Shkrimi krijon librat. Librat krijojnë bibliotekat. Dhe një bibliotek është vendi më i pasur i një shtëpie. Një jetë të tërë i dashuruar pas librave. E nisi gjuetin e tyre në për bukinis dhe antikuar që herët gjatë studimeve në Itali dhe Austri. Pasuria e vetme që solli nga Vjena ishin baulet me rreth 9000 tituj që tashmë janë dhuruar bibliotekës kombëtare. Leximi në origjinal i filozofëve të mëdhenj si Kanti, Hegeli, Nietzsche apo Marksi dhe Engelsi, si dhe i shkrimtarëve të adhuruar si Goethe, Kafka apo Thomas Manni, e larguan nga mjekësia, dega e rekomanduar nga familja dhe e drejtuan drejt shkencave humane. U kthye në Shqipëri me dëshirën për të zbuluar rrënjët e historisë së vendit të tij. Ishte një nga krijuesit dhe drejtuesi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Ndodhemi në bibliotekën historike të albanologut Alex Buda, të rrëfyer me dashuri nga e bija Tatiana. Mimi e 801-shi. Jemi në bibliotekën e familjes Buda, një bibliotekë më se 2 shekullore. Sot të jemi këtu me zonjën Tatiana, të bijen e profesor Alex Budës, e cila do të na tregoj bibliotekën e familjes së saj. Është privilegj për ne dhe faleminderit që na aftuat për të parë bibliotekën e familjes tuaj. Edhe për mua është kënaqësi, sepse të them të vërtetën, kjo nuk është e tërë biblioteka. Biblioteka e Alex Budës i është dhuruar bibliotekës kombëtare, ka qenë një amanet i tij, një dëshirë e tij, edhe ne plotësuam. Por, me thënë të drejtën, jo deri në fund, sepse disa gjëra që janë më, do me thënë, se kanë betur. Çdo gjë që është në këtë bibliotekë, ka një domethënie. Kemi kujtime dhe prandaj këto nuk mund t'i çonja dot bibliotekës kombëtare. Një nga librat që nuk u dorëzua për shembull ishte libri i Sturgjyshit tim. Si mund ta harronim ne librin e studimeve të Sturgjyshit tim viti 1801? Po, shikoj këtu elemente të kirurgjisë. Elemente të kirurgjisë sepse ai studioi për mjekësi në Pavia. Pastaj në Padova, kështu që erdhi u shtroi zanatin në Shqipëri, ashtu siç bën tërë brezat e paraardhësve tan, ashtu siç do dëshironja dhe siç bëjnë edhe djemët e mi. Do me thënë, ky është Sturgjyshin që ka studuar në Padova, vjen gjyshi imi cili ka studuar për farmaci në Athinë, dhe janë librat e tij. Mund të shikojmë një libër të gjyshit atëherë? Në qofë se do një libra, janë, kjo është me pasur seria e gjyshit, sepse ka më shumë libra farmacie kryesisht, po edhe mjekësore, janë në gjuhën greke, por i ka ruajtur ato, janë në formula kimike të farmacisë, po ashtu dhe kjo një manual i farmacisë në greqisht, i vitit 1878. Do me thënë, janë librat e studimit të gjyshit tim që mbaroi për farmaci në Universitetin e Athinës. Dhe pasuroi biblioteka, fillua me gjuhën italiane, kalojmë tek gjuha greke, studimeve në Athinë. Në fakt që është një bibliotekë e një poligloti, sepse edhe i matë pastaj, jo vetëm si pasardhës i këtyre dy brezave të cilët studiuan jashtë, por e theksoi që erdhën në Shqipëri për të dhënë kontributin e tyre, por edhe ai ka qenë një studius po i këtyre gjuhëve natyrisht sepse shkollën fillore bëri në Itali, vazhdoi jo në Greqi, nuk deshte gjyshim të studionte djemt në Greqi, por i studioi në Austri, gjithë familja Buda ka studuar në Austri dhe u kthye në Shqipëri në këtë kuptim. Biblioteka e Timeti që është pasardhës i këtyre dy studiusve që studiuan jashtë ka jo vetëm italisht, jo vetëm greqisht, po për më tepër gjermanisht. Gjermanisht, që është pjesa dhe ne qofë. Të mbetemi në periudën e pasurimit të bibliotekës, pikërisht në Vjenë, të profesor Alex Budës, i cili studioi atje nga viti 1920 deri në vitin 1935. Mua do më pëlqente të zbulonim disa nga librat e vjetër që profesor Alex Buda filloi t'i blinte
kur ishte student në Vienë. Ishte një pasion dhe fat lumë dhe fat keq. Fat keq sepse i duhej të shpenzonte shumë deri kacitën e fundit, si thuash, për librat, por që nuk ishte kur pishman për këtë shpenzim që bënte, por edhe fat lumë sepse pasurohej dhe fisnikërohej nga librat. Të tërë bursën e kishte shpenzuar për ble libra, se ishin libra okazional, që blieshin në për këto pengëtoret, dhe i shfrytëzonte shumë pengëtoret, bukinistët e vjetër që djente libra sa më të lirë, me pak shpenzime, por libra të mirë, dhe ka pasur edhe këtu ka disa nga ato libra që i kam ruajtur. Shikoj libra që mbajnë firmën e Maximilian Lambertit, ka blerë në atë pengëtore, libra të Goethes viti 1800. Ja, aty njihet me letërsinë e mrekullueshme gjermane, ju e përshkruani me Goethe, me Schillerin, edhe shikojmë këtu një vëllim të mrekullueshëm të poezive të Goethe. Kjo është një nga të hershme botime të Goethes, shikoja vitin, e di që është i hershëm, viti 1904, po ka plot botime të Goethes, edhe me këtë tema i shkrujti dhe një parathene shumë interesante për veprën e Goethes kur u botua, në basë viteve të të dhjetë. Për Thomas Mannin kishte ndonjur 4 ditë pa ngrënë, me sa përshkru në zuar se që njësa episodin të gjitha parat. Të tjerve ju vinin bursa ndoshtë nga shteti, këto ishin parat që i vinin nga jati dhe mund të shfrytëzon të si të donë, të i shfrytëzoj për pasionin fat lumë dhe fat keq të blerjes e librave dhe pastaj kur i mori ato në dorë, nuk ishte më me se të shqehi. Falë shokve që kanë pasur një misi shumë të solidare, arriti që të mbahi, sepse a i s'kishte me se të tëre kështë shpenzuar për libra. Për shoqërinë mrekullueshme të Vienës, për atë grupë studentësh të rinj që u shkollua në Vienë, dhe që ne kemi pasur, si të thuash, intelektualet e parë, aristokratët e parë, intelektual të këti vëndi, unë shikoj këtu një botim shumë interesant për Naim Frashrin, që kanë përgatitur studentët e Vienës, dhe ju mund të më thoni pikërisht, mund t'i lexojmë personat që kanë qenë, që kanë marrë pjesë, dhe që kanë përbërë grupin e studentëve. Shumë interesant, sepse për Naim Frashrin kanë shkruar pothuajse të gjithë studentët, ish studentët e Vienës, Helenau, Naim Frashri, Vjersha është, dhe mbi të pastaj Lazgush Poradeci, Safet Butka, Sevasti Dako, Doktor Terence Toqi, Azdreni, Lumos Këndo, janë të gjithë emrat e elitës, vazhdojmë, Zoj Zodza, Lepeteni, që është Krist Maloki, me cilën ka qënë bashkë student, Profesor Jokli, Naim Frashri dhe pasurimi gjithë Shqipe, Qrem Qabej, Skënder Luarasi, këta ishin njerës që u zhvillua në një mënyrë të gjërë, pra ndaj të dalim të biblioteka dhe biblioteka ishte nga fushat të ndryshme, kjo është me interes. Po ju ndërpresë, sepse shikoj një kombinim të mrekullueshëm librash që babai juaj ka marrë në Vienë dhe unë do t'ja tregoj kamerës. Kemi Jetën e Mussolinit, pastaj kemi Mein Kampfin e Hitlerit, edhe është botimi që a i ka marë pikërish kur ka dalë, kur ka jetuar në Austri, me gjithë se ishte antri Hitlerian dhe ka qënë kundër Anschlussit, tamam në kohën Anschlussit dhe ka provuar dhe ka jetuar në Austri dhe ka parë se çdo me thënë okupim. Bile ka qarë në atë kohë kërë është okupuar Austria, sepse e ka vuaj për vetë pushtimin nga fashistët italian të Shqipërisë. Dhe Engelsi? Se mbaj matë. Dhe Engelsi bashkë? Po, dhe Engelsi bashkë. Dhe janë, kam qënë dhe klasikët. Kjo është origina e pronës private dhe familjes. Po.
Gjermanisht, gjermanisht të gjitha, sepse gjuha gjermanisht e gjuha e ti. Për të vërtetuar që studimet e profesorit rroknin një fushë shumë të gjerë, dhe kjo bënte që formimi i tij të ishte i gjithanshëm. Po bëjmë përshtypje të gjithë këto libra të vjetër, të kohës së studimit në Vjenë, të cilët ruhen për më tepër me autografe të personaliteteve, edhe të mëvonshëm. Janë jo vetëm të studimit në Vjenë, po janë të gjithë periudhës. Unë i kam ruajtur në fakt shumica atyre që përbëjnë këtë bërtham të një biblioteke të vogël, të ngushtë, familjare mund të them, janë ato që kanë me autografe. Gjithë kjo pjesë këtu janë libra me autografe. Të shikojmë, të zbulojmë të një libra me autografe. Atëherë, unë shikoj këtu për shembull Mitrush Kutelin, këngët e Britma nga qyteti Djegu. Po kështu, përsëri nga Mitrush Kuteli, Sulme oh. Lot, me dashuri këtë kuriozitet letrar, Mitrush Kuteli, me 4 prill 1924. Recep Qosja, mitet e zhveshura, të 79-ës, profesora Lex Hutës, me dashuri dhe respekt. Po kështu, do të ndaloja pak tek studiuesi albanologu, Kalo Taljavini, i Universitetit të Padovës. Studioj përgjuhësi për të dhënë leksionet e Shqipes në Universitetin e Padovës. Ishte një vit, para se të fillonte lufta, pastaj ndërpreu, por marrëdhëniet me Kalo Taljavinin dhe gjatë kongreseve, konferencave jashtëtetit nuk u ndërpren. Ai gjithnjë do t'ia çonte veprën e tij me dedikim Aleksit. Një përkthim i Skënder Luarasit. Po. Shumë të dashurit, shoku dhe miku tim Lex Budës, në 5 tetor 1956 nga Skënder Luarasi. U ja dhe një me qënë se është një këtu prapë. Shoku tim Lex Buda në shenjë mirë njohje të pa fund me. Është jeta dhe vepra e Petro Luarasit. Babaj si soli nga Vjena? Me pasuri që soli nga Vjena ishin 9.000-10.000 vullime me arka i ka sjell, me vapor. Shpeni që njëherë librat të pavarësisht se janë marrë me mundime, kanë pas mundimet e tyre dhe shpenzimet e tyre, kanë shpëtuar dhe djegjen e shtëpisë. Kjo është një histori më vete, kur vinë nazistët gjerman që do diqnin, sepse njëri vllaj vogël i babait ishte partizan dhe filluan nga afër burgut ishte shtëpia gjyshitim, me filluan kontrolin me radhë, vinë në shtëpinë e Timetit për të kërkuar vllain e vogël, natyrisht që se jetën, dhe kur shikojnë gjithë ato serinë e veprave të Goethes, të Schillerit, Thomas Mannit edhe shumë të tjerëve gjerman, një gjermanisht edhe libra të vjetër, ngeli oficeri nazistat, që është kjo shtëpi këtu në mes të Elbasanit, të kujt janë këto libra, atëre i than janë të filanit, profesor në liceun e Tiranës, dhe a ju tërhoq. Kishin bërë gati benzinën dhe do të adiqnin shtëpin, ka shpëtuar për e kjo. Këtu shikoj të pozicionuar librat e profesor Alex Budës, dhe janë shkrimet e tij historike, po, të botuara nga Akademia e Shkencave, e cila ai ka qenë për një kohë shumë gjatë kryetari i Akademisë së Shkencave. Dhe gjithashtu studimet historike të botuara në 2006 janë botuar nga Akademia e Shkencave. Akademia e Shkencave të Kosovës, që kanë bërë një përmbledhje të veprës së Alex Budës. Me një paratëmje nga profesor Recep Ismaili, shumë interesante për ta vendosur në kohë, në situatën e sotme, veprën e Alex Budës. Ja, unë shikoj që këtë vepër për shembull e kanë serbo kreativisht dhe kjo më bën të mendoj që gjuhët e babait. Po, kam qenë. Profesor Alex ishte shumë gjuhë. Baza ka qenë në gjimnazin e Salzburgut. Në gjimnazin e Salzburgut u regjistrua në një gjimnaz klasik, ku ishin latinishtja dhe greqishtja, po të dish latinishtën, greqishtën. Në shkollën fillore ka bërë në Itali, italishtën.
këto janë latinishtja, greqishtja bazë, gjermanishtën po bëhet gjermanishtja ku gjua e studimit. Ai arriti të mësoj rusishtën, jo vetëm të komunikoj, kam bajtur referat, një nga referatet e ti, Povjes Skënderbegi, ka një referat e ti të mbajtur në Akademinë e Shkencave të Moskës, është këtu, po greqisht. Po ashtu dhe greqisht. Ja ka quar edhe greqisht i ka bërë autografin të Mikis Todorakis. Në kujtim, kujtimet e mia, profesor Alex Budes, patriotit, humanistit të madh shqiptare. Ose më falë, është nga Peter Bartl, institutit të Bonit. Me shumë përshëndetje nga Peter Bartl. Shikoj këtu një fashikull shumë interesant. Të lahutës e malsis të gjesh fishtës? Gjermanisht. Gjermanisht. Me përshtatje, parathënje nga profesor Gustav Weigand. Është ilustrimi i des që thamë që të gjithë. Shikot, këta në gjitha shënime do shkrimet të babaj tim. Gjermanisht. Sepse i ka bërë një farë paraqitje në kohën kur ai jepte mësim në liceun e Tiranës. 1925-ës. Profesor, këtu çdo libër në fakt e ka një histori. Ka një histori. Do të thotë janë të mbajtur mirë, ashtu siç e ka thënë ai që përpiqesha të gjenja libra të mirë nga përmbajtja, po me lidhje të dobët, sepse nuk arrinja t'i blinja dot aq sa do donja. Po marrëdhënia juaj me librin, ne folëm vetëm për babai në fakt. Ju jeni rritur me bibliotekën e babait. Jam rritur. Më thuaj pak si ka që marrëdhënia juaj. Sa hapnim sytë në mëngjes, librat ishin, ne flinim në dhomën ku ishin librat. Tre faqet e murit ishin libra, unë dhe vllai të vegjël flinim në faqen bosh të dhomës. Babai kishte luksin atëherë të kishte studio më vetëm? Në atë kohë atje flinim. Atje ishin librat, atje në një copë tavoline a i punonte. Mbaj bënd të Erasmo de Rotterdam, të dhe Huxley, dy libra që sa zgjohesha, unë këto ishin këshu dhe më vonë, unë kur kam zbuluar cvajk, unë pasraj, kam përfituruar gjithë një kalama, kur isha, dhe shikonja librat, dhe shikonja librat për balë, që ishte Erasmi Rotterdamit, edhe një libër i Huxley. Zvajgu ka qenë një nga shkrimtarët më të adhuruar të babait tuaj dhe për më tepër ka pasur edhe një takim me Zvajgun. E ka njohur? Po. Kam qenë bashkohës. Atëherë Zvajgu ishte në apogje. Domethënë të gjithë adhuronin dhe ishte një fat që ky arriti të ndodhej në një takim ku fliste Zvajgu. Ktu shikoj një libër të vogël, Vilhelm Tellin të Schillerit, që duhet këtë dhe kjo një histori, besaj. Ky nuk lidhet direkt me teatrin, ky lidhet me një dhurat të rinisë ti, sepse në atë konë Shqipëri njerëzit nuk mereshin shumë me librat, por në familjen austriake, ku ky u rrit, ishte vërtet një, do me thënë, çdo ngjarje, çdo fest, festoj me një dhurat libra, dhe kjo ishte dhurata e parë. Ky është Vilhelm Telli i Schillerit, e ka shkruajtur Buda, Salzburg, shtator 23. Do me thënë në datën, kësa ka qënë 13 vjeqë. Zonja Tatjana, ne në fakt po të vazhdonim me ditë këtu në bibliotekën tuaj, do të zbulonim personaje që të fshehën pas këtyre librave që kanë historitë të tyre. Unë këtu shikoj për shembull botimin e parë, original. Të Lazgush Poradecit, Ylli i Zemrës, në 1137. Lazgushi në fakt e ka me dedikimë, shoku tim të ndritur, Lex Budës. Një shenjë të vogël për kujtim me dashuri nga zemra ime, Lazgush. Shikoni zhbotimi bukur në atë kohë dhe më sërën viti 37, lojnë e gërmës, lira, të gjitha poezit sa bukur të paraqitura me të gravura shumë interesante që janë simbolike
edhe poezit pastaj dihet se kush ishte Lanz Gushi dhe çfarë poezish ja. Shikoi Gjergj Fishtën, Valja e Parisit, të 41-shit, librat viteve 40 dhe më përpara të kohës para luftës, të tëra këto pjesët. Shikoj që babait nuk i ka shpëtuar asnjë botimi atyre viteve. I ka të gjitha. Me Difrashin e ka njohur personalisht? Personalisht, kemi episode në marrëdhëniet me te, po ka qenë mik me baban e ti, kështu që pavarësisht se rrugët u ndan, ata kanë qenë miqë, ka respektuar, e ka vlerësuar, ka qenë bibliofila. Kishte shqiptar dashurues të librave që mos hynin edhe të mos merrin në bibliotekën e Medi Frashit. Në librarinë e Medi Frashit të Luma Skendos, kështu që në atë kohë ka qenë një nga më të preferuarit dhe natyrisht që njiheshin. Shikoj që biblioteka juaj përveç kësaj është e pasur edhe me shumë botime, revistash. Ka qenë i abonuar në revistat? Revista jashtëzakonisht, po kur them revistat para luftës, revistat kohës luftës, i abonuar vinin në Elbasan, vinin në liceun e Korçës, në liceun e Tiranës, të tërë ato arkat janë si për atje në këtë dhomë, janë të gjitha me Hyllin e Dritës, me disa revista që unë për pasionin e ti që kishte dhe vlerësimin që kishte për këto revista nuk i kam dhe për shumë bibliotekës kombëtare. Ta besoni që ju jeni nga të parët që po hyni në hollësitë e kësaj biblioteke, sepse është ajka të cilën unë e mbajta, nuk e dorëzova. Do t'ju tregoj një gjë shumë interesante, ka ruajtur i matë, po është një kujtim shumë i bukur. Është që nga viti 1909, gazeta e pare për jafshme, Bashkimi i Kombit, që nxjerr Kongresin e Elbasanit, e ka ruajtur i matë, po e ruaj dhe unë, në vazhdim të ati patriotizmi që fëmijët e mi të shikojnë, sepse nga Kongresi Elbasanit, ku i mgjysh ka qenë, do me thënë sërgjyshi tyre ka qenë pjesë marës, qëfar është bërë në Kongresin Elbasanit dhe qëfar vendime është janë marë, por ta mamë në ditën, në vitin 1996, kur është bërë Kongresi Elbasanit. Mu shikoj dhe diçka tjetër këtu. është ungjilli. Ungjilli, po në atë kohë ka qenë i futur në këtë klëp edhe nuk ka qenë shumë në vend të dukshëm, por është ruajtur me shumë merak nga i matë, sepse përveç që ishte amanet, në familjen e gjyshesime kanë qënë të gjithë njërës të hierarkisë të lartë kishtare. Një prej tyre, nga ambrozët, ja ka dhënë për ta ruajtur timetin, dhe ta ruajtur. Dhe për rëndësin që kishte, si vepër, e Konstantin Kristoforidit. Si vitit 1930. Kjo është 1930-ës, po është punë e Kristoforidit, ashtu si të shka edhe librat të tjerë që i ka ruajtur ai, i ka ruajtur dhe unë, të Kristoforidit. Dhe pra që nuk e di janë këtu ja. Të dalet, po është në vitin 1914, kthyer prej ebraishtes, shtypur në manastir, 1914, nga Kristoforidi. Dhe ka disa përkthimet Kristoforidi, të cilin i mate ka adhuruar i mgjysh. Si pas Kristoforidit, me ndoj që alfabeti latini ishte alfabeti që do të përfaqëson të gjuhën Shqipe dhe për atë firmosi në platformën e Kongresit të manastirit. Po, një gjëtë bukur që më kujtua tani është Kristoforidi vdiq në duart e hallave të babait tim, sepse shpiti kishin komshi, do me thënë, jo vetëm nga ana familjare që kishin marrëdhënie, po dhe afinitet shpirtëror. Ka qenë Konstantin Kristoforidi që ka ndikuar ke gjyshi im, tek babai im, për një alfabet, dikur për një alfabet të gjuhës Shqipe, me gërma latine, më vonë, për një gjutë unifikuar Shqipe. Unë beta pa fjalë,
në fakt, sepse biblioteka është një thesar i vërtet, ka gjurmë historie, këtu kanë kaluar personalitetet më të mëdha, jo vetëm shqiptar, por shikoj dhe albanolog të njohur dhe tuaj. Dhe ne kemi traditë që në fund të emisionit tonë e mbyllim me tre libra që do të ishin ju do të rekomandonit nga biblioteka juaj, biblioteka e babaj. Unë kësa herë do të bëja një zgjidhje tjetër. Do të lexoja shumë pak, një pasazh shumë domethënës të librit të kujtimeve të babait tuaj, ku ai flet për këtë bibliotekë. Lejoni? Po. Kam lexuar pambarimi shumë, duke filluar që nga jo mosh pa ngopsie, kur dëshirat bëhen ves. Unë me entuziazmin tim glabërues për pira libra që asnjëherë s'arritën të mashuajnë etjen. Edhe sot që shikoj se si flashken me moshën shumica e pasioneve, ndërsa ky për librin përkundrazi, mendoj se kam qenë më fatlumi dhe më fatkeqi, që pata një të tillë ves i cili në fund fundit është dhe më fisniku. Isha një dashurues manjak librash. Shumë e bukur. Ndërkohë, dua të theksoj në fakt që profesor Buda jo vetëm i deshi për vete këto libra. Ashtu siç thotë, ishte manjak libra, po për më tepër, deshi që këtë pasuri të tij të çmuar t'ia falë dhe brezave dhe t'ia dhurojë të bëjë një durim që mbahet mend të librave të tij bibliotekës kombëtare rreth 9000 tituj. Ju e keni vazhduar? Unë kam vazhduar historinë jetës edhe aktivitetit Alex Busti, libër të dytë. Këtu është akoma i printuar dhe nuk është akoma, është bërë, po bëhet gati për botim prej me, por shiko si e përfundoj. Sepse në kalumturi të padyshimt është ajo që ndjen kur jep për të tjerët, thoshte Tolstoj, që Aleksi ka pasur kur do herë për zemër dhe ndoshta shembull të promzimit. Në këtë kuptim, dhurimi që i kemi bërë bibliotekës kombëtare ishte një amanet, jo vetëm një amanet, po dhe një shenjë e mirë kujtimi, që neve në përmjet kësaj dhurate që kemi bërë, ngjallim dhe kujtimin për babanë tonë. Ja, këtu është falënderimi që kemi marrë nga biblioteka kombëtare dhe ne prapë kemi satisfaksion për veprën që kemi bërë. Tash, gjithmina është bashkë, jo vetëm plotësimi amanetit. Tashmë kjo bibliotekë, si që thamë, mëse dy shekullore, nuk është më vetëm për ju, është për të gjithë shqiptarët. Ju falënderit shumë, zonja Tatjan, ishte kënaqësi të ishe në bibliotekën tuaj. Edhe për mua ishte kënaqësi.